Viti 2022 nis me disa taksa dhe tatime të reja në disa sektor të ekonomisë, nga të cilat do të mblidhen 5.2 miliard lek më shumë në buxhet. Fermerët do të paguajnë 10% TVSH për blerjet e inputeve bujqësore. Gazi lëngshëm do të tatohet me 6 lek akcizë. Karburanti I jahteve do tatohet me 40 lek për liter, por është rritur me 10 fish shuma e makinerive dhe pajisjeve që importohen pa TVSH për efekt të investimeve. Për Ministrinë e Financave, fryma e taksave të reja është barazia në treg dhe shmangia e diferencimeve për sektor të caktuar. Fryma e kësaj pakete fiskale nuk është që të rëndoj industrinë, nuk është që të rëndoj prodhuesit. Fryma e kësaj pakete fiskale është që të heqi ato favore, ato përjashtime, ato tarifat reduktuara, të cilat e kanë plotësuar misionin e tyre, ose të cilat bëhen shkak për abuzime me sistemin tatimor. Kjo ka qenë fryma. Nëse një incentiv, një përfitim, është përfituar për një periudhë kohe, nuk do të thotë që duhet të përfitohet përjetësisht, sepse sistemi tatimor duhet jetë neutral. Ndryshimi më I kundërshtuar ka qenë ai heqjes së mbështetjes së fermerëve me TVSH 6%. Drejtori I politikave fiskale në Ministrinë e Financave thotë se kjo praktik nuk ishte përfituese për fermerin. Për 6% e fermerit, është më normale, është më logjike që fermeri të subvencionohet për produktin e tij dhe jo të subvencionohet indirekt nëpërmjet tregtarit, nëpërmjet grumbullosit, nëpërmjet prodhuesit, sepse nuk jemi të sigurt që kjo incentiv e dizenjuar nga shteti shkon atje ku duhet shkojë. Pjesë e ndryshimeve janë edhe disa lehtësime në tatimin mbi pagat. Konkretisht do të jetë 40.000 lek paga e pataksueshme, ndërsa do të përgjysmohet tatimi për pagat nga 40 deri në 50.000 lek në muaj, por këto ndryshime nisin të aplikohen nga një korriku.